Përshëndetje. Të nderuar bashkëqytetar, shqetësimi juaj për procesin e riadesimit tashmë ka gjetur një zgjidhje. Pas grupit të parë të riadesimeve që kemi kryer para pak ditësh, për të gjithë ata qytetarë të cilët janë konsideruar në bazë të kritereve të vendosura nga qeveria shqiptare si grupe në nevojë, pra studentët dhe rastet humanitare, tashmë jemi angazhuar për të zgjedhur më gjerë këtë çështje shumë sensitive. Në një bashkëpunim të ngushtë mes ministrive të përfshira në këtë proces, kemi arritur të krijojmë një mekanizëm të sigurt për riadesimin tuaj. Një mekanizëm i cili nuk do të afektojë rezultatet pozitive që kemi arritur deri tani për mbrojtjen ndaj përhapjes së COVID-19. Masat e marra nga qeveria shqiptare do të respektohen rigorozisht gjatë këtij procesi, përmes protokolleve të dizenjuara me kujdes nga Instituti i Shëndetit Publik. Duke filluar nga dita e shtunë, datë 18 prill, Air Albania do të nisë fluturimet nga disa destinacione europiane, të cilat janë vlerësuar nga ne si pikat kryesore për të kryer transportin e udhëtarëve shqiptar, të cilët duan të kthehen në AD. Për të plotësuar kushtet e karantinimit, Ministria e Turizmit e Mjedisit ka arritur një marrëveshje me disa struktura hotelerie në zonën e Durrësit, të cilat kanë shprehur vullnet për t'u transformuar në struktura karantinimi COVID-19. Transporti ajror për procesin e riadesimit do të kryhet nga kompania flamurmbajtëse Air Albania. E gjitha kjo paket, ku përfshihet transporti ajror dhe strukturat e hotelerisë, të vendosura në dispozicion të karantinimit, do të mund të rezervohen online me pagesa të arsyeshme, të cilat garantojnë shërbimin tuaj në kushtet e sigurisë sanitare dhe atyre shëndetësore. Për të kryer rezervimin e paketës së riadesimit tuaj, fillimisht duhet të aksesoni faqen e internetit airalbania.com.al dhe më pas rubrikën riadesime. Klikoni në linkun e hotelit për të zgjedhur paketën që u përshtatet dhe më pas konfirmoni formularin elektronik të kushteve të karantinimit. Ky formular do të firmoset nga ju fizikisht gjithashtu në momentin e lëshimit të boarding pass në sportelet e Air Albanias në aeroportet nga të cilat do të udhtoni. Ju lutem, lexoni me kujdes kushtet e vendosura në atë formular, pasi nuk do të tolerojmë askënd që do të thyejë rregullat e vendosura dhe të pranuara, duke vënë në rrezik sigurinë shëndetësore të të gjithë qytetarëve shqiptar, përpjekjet e secilit prej nesh në këtë luftë me armikun e padukshëm. Pasi të keni pranuar kushtet e karantinimit, ju mund të procedoni me pagesën elektronike për 14 ditët e qëndrimit në strukturën akomoduese. Në mailin tuaj do të mbërri konfirmimi i rezervimit të akomodimit, së bashku me një kod unik identifikues, të cilin do ta përdorni për të vijuar me rezervimin e biletës së avionit. Pra ktheuni në faqen Air Albanias dhe me kodin që tashmë posedoni, kryeni rezervimin e biletës dhe pagesën e saj. Kështu do të keni përfunduar procesin e rezervimit të riadesimit tuaj. Air Albania do t'ju dërgoj elektronikisht të gjitha detajet e fluturimit tuaj, aeroportin përkatës, ditën dhe orën e saktë të fluturimit. Me mbërritje në aeroportin e Rinasit, strukturat e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Kujdesit Social do të verifikojnë gjendjen tuaj shëndetësore dhe më pas të shoqëruar nga mjetet e transportit, të cilat ofrohen nga strukturat akomoduese, në shoqërimin e policisë së shtetit, do të drejtoheni për në zonën e Durrësit. Qëndrimi në karantinë do të zgjasë për 14 ditë dhe vetëm pas verifikimit nga stafjet mjekësore të gjendjes tuaj shëndetësore, ju do të ktheheni në shtëpitë tuaja. Sigurisht, duke respektuar të gjitha rregullat e vendosura nga qeveria shqiptare gjatë periudhës së pandemisë. Dua t'ju bëj me dije gjithashtu se fluturimet e Air Albanias, të cilat do të nisin me Romën këtë fundjavë, por do të pasohen dhe nga destinacione të tjera, mund të përdoren për të udhëtuar nga Tirana drejt Italisë nga qytetarët italian apo shqiptar, të cilët kanë një leje qëndrimi të vlefshme për të jetuar dhe punuar në shtetin fqinj. Edhe në këtë rast, u bëjmë me dije dhe ju bëjmë thirrje të gjithë të interesuarve që të respektojnë të gjitha kërkesat dhe rregullat e vendosura nga shteti italian për procesin e riadesimit. Sistemi elektronik për rezervimet online do të jetë i disponueshëm duke filluar nga dita e enjte, ora 10. Për çdo paqartësi që do të ndeshni gjatë procesit të riadesimit, ne do të vendosim në dispozicionin tuaj disa numra kontakti, ku mund të gjeni përgjigje apo ndihmë. Qeveria shqiptare është e angazhuar për të realizuar me sukses riadesimin tuaj,
por pa cënuar asnjë nga masat dhe rregullat e vendosura për mbrojtjen nga COVID-19. Kërkoj mirëkuptimin dhe bashkëpunimin tuaj. Vetëm së bashku mund ta fitojmë këtë luftë me armikun e padukshëm. Kemi sakrifikuar jo pak për të arritur deri këtu. Ndaj, nuk duhet të humbim vigjilencën kundrejt këtij armiku dinak, i cili nuk kursen askënd. Urojmë të jeni të gjithë mirë me shëndet dhe të vini sa më shpejt në Shqipëri.